Një çështje themelore e pasqyturende është edhe çështja e pronës. Do të përfundojmë procesin e legalizimeve brenda vitit 2006. Kjo është pika 14 e programit Partisë Demokratike në vitin 2005. Unë kam një rast konkret, edhe më ka shkuar rreth 20 milion lek. Lek për marrjen e lejes së ndërtimit, lek për lejen e legalizimit, lek për regjistrim, lek për azhurnim, pra do të shikojmë që kostua nuk është ajo kosto cila është përcaktuar në ligj. 3 milion euro në vit paguajnë vetëm ata të Shaban Tapive, apo të Kolos Tapive. AKKP, A Luizni, MF, MM, MB her 2, ZQRPP, METE, KQT, DSHAPP, AITPP, Metodika e re, kjo i jep fund pa barazis, këtu jemi tani do me këtë do bëjnë të gjithë barabartë tek shumë radh. Është absurde të thuash që metodika e re për vlerësimin e pronave për ish-pronarët miratohet 3 muaj para zgjedhjeve dhe do shpëtoj Shqipërinë kjo metodik në këto 3 muaj. Pasi nuk e shpëtoj dot për 8 vjet, do e shpëtoj në këto 8 muaj. Nga 2005-a deri më sot kanë legalizuar më pak se 5% të gjithë ndërtimeve pa leje. Që këta ta mbarojnë procesin në radh parë qytetarët e Bathorës, se aty e kanë marrë mbështetjen më të madhe, duhet të presin 160 vjet. Zgjidhje e bërë.